Informacionet më të fundit që ti ke marrë në lidhje me dy viktimat dhe pistat e mundshme të hetimit të vrasjes së tyre. Në fakt, pistat e mundshme të hetimit vazhdojnë të jenë një mister edhe për policinë e Lezhës, e cila sigurisht në mungesë të provave të mjaftueshme apo personave që mund të kishin dieni për ngjarjet, sigurisht e vështirëson edhe hetimet e tyre. Duket se për policinë bëhet akoma më vështirë fakti që në ngjarje nuk janë gjetur asnjë nga gjojat e shkreura të plumave që vran dy shokët në lartë të vjetër të njësisë administrative të Koçit në Lezhë, pasi duket se autori ka patur kohë në mjaftueshme edhe për të mbledhur ata në mënyrë që të mos lindte asnjë provë në ngjarje. Ndërkohë, nga marrja në pyetje e dhjetra familjarëve të dy viktimave, në fakt nuk është arritur që të ketë një arsye të plotë. Arsyeve apo autorit të mundshëm të këtij krimi në lajm të vjetër të Lezhës, pasi sigurisht thellësia ku ndodhej fshati dhe sigurisht fakti që në zonë nuk ka asnjë banor prezent, sigurisht e bën akoma më të vështirë. Hetimet e shtrirat të policisë që në fakt është dashur të përdorë edhe qenë për të hatur mbi personat të mundshëm që mund të kishin qenë në zonë në momentin që ka ndodhur krimi. Në fakt, ashtu si që kemi thënë, ka qenë njëri nga djemë të viktimeve, ai që ka gjetur dhe trupat e pajetë të dy viktimave dhe sigurisht i ka gjetur ato në kthim. Pra, si që duket, Kol Morani dhe Prenk Simoni kanë qenë duke të tentuar të kpeshin, duke dalur nga fshati i tyre i lindjes, lajmi vjetër për të kthyer tek makina që ndodhej rreth 100 metra më larg dhe duke që kur një bërshëri automatiku i ka bërë ato që të ndalojnë aty dhe për të mbetur të vdekur në vend si pasojë e plumëve të shkreur. Ndërsa për policinë, pista më mundshme e hetimeve që është referuar është një konflikt të mundshëm për pronat në atë zonë të thellë, por që sigurisht mbetet për të hetuar dhe për të analizuar dhe sigurisht për marrë të tjerë persona në pyetje, kryesisht familjarë të dy viktimave, të cilët mund të kenë dieni për ndonjë konflikt të mundshëm me bashkëtarë të tyre në zonën e lajmit të vjetër në njësinë administrative të Koçit në Lezhë. Kurse Majsa ke kontaktuar ti me familjarët apo fëmijët e tyre, bëhej fjalë për një konflikt të tillë prone, duke nisur edhe nga fakti që ata pikërisht në këto ditë pandemie u ngritën edhe shkuan që të verifikonin e të shihnin tokat e tyre dhe banesat ku kanë lindur dhe ku janë rritur. Flitej për një konflikt të tillë të mundshëm me dikë nga fisi apo fshati? Duke që familjarët e tyre nuk kishin, ta themi, ndonjë dyshim të mundshëm për një konflikt që mund të kishte agravuar apo që të kishte ndodhur. Fakti që ata kanë dalë në fshatin e tyre të linjës është diçka normale në këtë periudhë, pasi zona ndodhet jashtë vëmendjes policisë, pasi lëvizja nga shtëpia e tyre drejt fshatit lajmë vjetër kryet në një rrugë rurale tërësisht kaldremit dhe sigurisht nuk krijon problem për të qenë në vëzhgimin e policisë dhe është pranverësh edhe për juha kur zakonisht dalin shumë banorë që kanë shtëpitë e vjetra të tyre në këtë zonë. Duket që ka qenë e papritur edhe për familjarët e dy viktimave, pasi ato kanë dalur në fshat vetëm pasi asnjëri nga dy viktima nuk u është përgjigjur në telefon. Pra, komunikimi i vazhdueshëm për rreth 2 orë që kishte tentuar të bëj me dy viktimave timat dhe mos timi përgjigje si ka bërë ata të dyshojnë që diçka ka ndodhur, por nuk mund ta kishin menduar që do të ishte një vrasje. Dyshimet më të mëdha të tyre kanë qenë për një aksident mundshëm gjatë rrugës për shkak se terreni është i thyer dhe rruga është mjaft e keqe. Vetë edhe ky Gjergji, po, një mister për të zbuluar nga për të zgjuar. Nga punonjësit e policisë. Të falenderoj shumë Gjergji.